Krimi makabër i kryer nga një person me probleme mendore një ditë më parë në palas të Florës ka vënë lëvizje autoritetet që tregojnë më tepër kujdes për trajtimin e kësaj kategorie personash. Ndërkohë, shefi i komisariatit të policisë së Florës, Agim Basha, nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook, deklaron se vetëm në këtë qytet janë 1600 persona me probleme mendore, të cilët mund të shfaqin rrezikshmëri për shoqërinë. Ndërkaq në një prononcim për mediat, Basha, aktualisht pedagog në Akademinë e Sigurisë, thotë se policia ka kompetencat e kufizuara për trajtimin e rasteve të tilla. Të gjitha rastet policia i trajton, por kompetencat e policisë janë të kufizuara. Policia në rastet kur këta shfaqin probleme për sa i takon sigurisë dhe rendit, ka të drejtë vetëm të shoqëroj deri maksimumin në 10 orë, të izolojë në komisariatet e policisë dhe më pas duhet merren pastaj strukturat e specializuara. Po ashtu, Agim Basha thotë se trajtimi këtyre personave nga institucionet e shëndetit mendor është shumë burokratik, ndërsa janë me 10 rastet kur ndërhyrja e policisë ka parandaluar ngjarje të tilla. Janë me 10 dhe me 100 raste kur parandalohen veprat ndryshme penale, të cilat mund të kenë për autor këtë kategori personash. Nga ana tjetër, përfaqësuesit e Spitalit Psikiatrik të Elbasanit deklarojnë se institucionet spitalore pasi stabilizojnë gjendjen e pacientëve i rikthejnë sërish në familje, por nuk mund të japin garanci për veprimet e tyre. Në momentin që ne bëjmë daljen e pacientit, kur ai është i stabilizuar, nuk është se japim një fletë garancie për të dhe për askën tjetër. Ne themi gjendja e tij është e stabilizuar për momentin. Mëteja Dela Muça shpjegon dhe procesin e trajtimit të pacientëve deri në daljen e tyre nga spitali. Sipas të dhënave nga Spitali Psikiatrik i Elbasanit, vetëm në vitin e shkuar kanë marrë ndihmë mjekësore dhe më pas janë larguar afro 400 persona. Kapacitetet e këtij spitali janë 310 deri në 315 shtretër.